Në fshatin Drenov, shoqëria ujësillës kanalizime Korç ka nisur punën për zhvendosjen e macave të ujit jashtë kufirit të pronës. Prej disa kohësh në këtë fshat është ndërtuar dhe depoja e re, por përsëri ka pasur ndërprerje të furnizimit me ujë kryesisht gjatë ditës së verës. Burime zyrtare bëjnë me dije se në pjesën më të madhe janë hapur gropat në mbi 60 familje. Kjo për faktin se janë evidentuar parregullsi në dëmtimin e macave dhe abuzim nga banorët. Në një pjesë të lagjeve ka nisur vendosja e macave të rinj, duke mos hequr ata ekzistuesit, të cilët ndodhen brenda banesave. Gjithashtu bëhet me dije se ky vendim sjell dhe lehtësi për punojësit të cilët bëjnë leximin nëpër banesa, ku në pjesën më të madhe përballeshin dhe me fenomenin e mosgjetjes së banorëve në shtëpi. Fshati Moravë dhe Drenova furnizohen nga depoja e ujit në Moravë. Në këtë fshat janë tre depo funksionale, ku depoja e re më e madhja është rregullatori dy të tjerave. Nga njësia administrative e Drenov bëhet e ditur se janë dhe 35 familje të cilat do ju vendosin maca të rinj pas investimit që u bë në kanalizime dhe rrugë, si pasojë amortizimit të linjës e ndërtuar që në vitin 1974. Nga shoqëria e ujësillës kanalizime Korç kërkohet bashkëpunimi banorëve për ruajtjen dhe mosdëmtimin e tyre.